56. 56. 50 e gjashtë. 50 e gjashtë. Feelings. Ndjenjat. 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 To feel like / want to. Kam qef. Kam qef. Kam qef. We feel like / we want to. Ne kemi qef. Ne kemi qef. Ne kemi qef. We don't feel like / we don't want to. S'kemi qef. S'kemi qef. S'kemi qef. To be afraid. Të kesh frik. Të kesh frikë. Të kesh frikë. I'm afraid. Kam frikë. Kam frikë. Kam frikë. I'm not afraid. Nuk kam frikë. Nuk kam frikë. Nuk kam frikë. To have time. Të kesh kohë. Të kesh kohë. Të kesh kohë. He has time. Ai ka kohë. Ai ka kohë. Ai ka kohë. He has no time. Ai s'ka kohë. Ai s'ka kohë. Ai s'ka kohë. To be bored. Të jesh I mërzitur. Të jesh I mërzitur. Të jesh I mërzitur. She's bored. Ajo është e mërzitur. Ajo është e mërzitur. Ajo është e mërzitur. She's not bored. Ajo nuk është e mërzitur. Ajo nuk është e mërzitur. Ajo nuk është e mërzitur. To be hungry? Të kesh uri. Të kesh uri. Të kesh uri. Are you hungry? A keni uri? A keni uri? A keni uri? Aren't you hungry? Nuk keni uri? Nuk keni uri? Nuk keni uri? To be thirsty? Kam etje. Kam etje. Kam etje. They are thirsty. Ju keni etje? Ato kanë etje. Ju keni etje. The woman said something else, but I can't remember what. But at least the man said the same sentence as here in the text. They are not thirsty. Ju nuk keni etje. Ato nuk kanë etje. Again, the same thing. I don't know what the woman said, but the man said, "Ju nuk keni etje."